Shumë mirë. Shumë shumë mirë, simpatike. O, lëm bofshane për ti. Po kërkoj burra, je veçantë. Jam single. Single father, edhe s'dua të martohem fare. Edhe unë vetëm për bashkëtesë jam. Për sodën. Për sodën. Akoma për mua? Ku shumë i sodën, se vërej dhe respekt. Përshëndetje banor, jam një kushërir i Suadës. Ju përshëndes të gjithë dhe respekt Suada dhe Fatmir. Fatmir është kushërir im. Vazhdoni kështu. Stopojeni me familjarët, se asnjë nuk nxjerrni në dritë natën. Ky mesazh është shkurtuar për shkak të tekstit. Jo të përshtatshëm për ai kanë heshi pjesë tekstit. Kushërir im kjo zot. O kushët! Sigurisht do jetë acaruar. Do jetë Lazi, o Laz. Të dua shumë shumë falinderit për mesazhin. Shumë falinderit. Mundohu me fol me Olsin të lutem. Se ka jamën. Besoj se është Ilazi. Një sekond, hajde një sekond. Shumë falinderit. A është kamera këtu po? A shohim pak a lëviz? Okej, këtu është. Atëherë, shumë falinderit për mesazhin. Po mundoheni. Ha tash. Tani. Do t'ju them vetëm diçka. Edhe ky mesazh është vërtet shumë serioz për familjen e Suadës. Shumë respekt e urojë që të jeni mirë familjarisht, ju kërkoj ndjesë që ndoshta po ndërhyj aty ku nuk duhet. Suada ka shumë kohë që e pat një mesazh nga ju. Ka nevojë për forcë. Suada është gocë shumë e mirë. Suada ka nevojë për mbështetje. A është bën çfarë bën jashtë, a bën sepse çdo nën bën sakrifica për fëmijët e saj. Nuk duhet parashikohet. Ju kërkoj ndjesni mi herë që po futem këto. Thjesht e kisha planifiku pak para dhe ja thash dhe Suadës. Shumë falin dhe, po e pres një mesaj të lutëm. Bërni diçka, i lutëm bërni diçka. Po e pres një mesaj të lutëm. Po e pres falin dhejt shumë. Shumë falin dhejt. O Zotë. Kush e di që ka shkrujt a isa i nuk duron të hojë. Nuk duron ajo ofendime, nuk duron. Nuk duron. Nuk duron. Mos e zgjat. Ju i themi ja këto. Deri te para emrimi. Mos përmend familjen. Hey, mos e lexo me sot vetëm me fult, apo i sot. Jo, jo, fola me këtë. Lexo, s'kam çeni çështë. Sa thosh më burr? Po sa ke kap kesh me mua me klient, un jam dhe menaxheri. Fola me mua thoj, unë u ktheva banor tash. Klient paska më menet kesh e klient. Jo, jo, jo. Thash kur të bëna banor, kur të bëna turist. Në këtë rast klienti ka drejt gjithmonë, ta dini. Po shatan ka drejt kish të kallëzojon me çapo në rrugë. Po jam banor tash, fol si banor vëllai. Po thonte as u shkote menja për mua që isha i filtru. Mu po. Po sa